Përshëndetje të dashur teleshikues të Radio Televizionit Syri Blu. Këtu pranë meje gjendet edhe Roberti, apo më mirë siç nifet kohën e fundit edhe bashkëshorti i Norës. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe sonte këtu dhe si po ndihesh? Mirë, hala fillimit tash të këshyrim që shpërshkon, sa e pash jashtë ish plët me njerëz, ta shofim tash shpërshkon ma vonë. Keni ardhur pa Norën, sa e pash? Po, ne në punë shkej pa gru, vetë shkej. Në punë pa grua. Po gruja shkon pa ty? Po, aja ka punë në vetën e punën temë. Shumë mirë. Si unë ditë kështo pasi që u kualifikuam për të luajtur në kampionatin Europian, cila ishte ndjenja juaj? Me tregu drejtën e shumë me sport nuk kjom kështu i lidhë në diqka si kumë për cilë kur, po prej se ka fillu kjo tash komptarja qëto loj që i patë. Shumë ka ardhë mirë dhe shpresoj që ka me vazhdu prapë me fitore dhe kjo shojmë hajrin bile në sport se me politik s'po bojmë kur gjojmë, bile me sport dhe t'na njohim bota që jemi sportista, artista e qështu. Pa tjetër, ju keni edhe një vajzë tash që 5 muaj në qofë se zgaboj dhe a ka ndryshuar sa do pak jetë anë qift? Jo pak, po shumë. Po më ne ketë dashnin në ka morë vajzë tash. Po normal, jemi lidhë dhe ma shumë jemi lidhë, thash, edhe nëse fëmija nga ka ndru jetën, krejtë, po... Sa po ja dilni që t'keni ko, pasi që të dy t'jeni artistë dhe jeni t'angazhu në atë shumë në përmbramjet ndryshme? Po, na zakonisht verës punojmë kështu gjithë natë, këtë verë kemi pas pak ma vështirë, po ka qenë e vogël, alo tash, kur të fillon murit, është pak ma problem me lanë ma gjatë, po... Sezonët dimnit kemi vetëm vikendeve, kështu që për një natë, së është problema dhe në vajashtë. Edhe pse e vogël, vrejet në vijat ftyres duke u rritur e ne se ma shumë ju përngjan ju. Êshtë Nora gjeloze për këtë gjë? Po i... Jo, s'ma mërmene që është gjeloze, qika t'i gojnë baba, o thojnë. E të këshyrim nëse na e bëzotin i djallë, në është ta i përngjan Norës. Po është alo e vogël si djet, thojnë, po tregojnë që është që kur të rritët mundet me ndryshu, po ma shumë ka, më ka gjo mu. A ka fillu qëtë ndo një zë? Po, shumë e vogël ka lëshu zona që është për mujtë tretë, tash ka fillu që është të pifë, ato muha betë. Jelë me sy? Po, me sy e me keshë, me tash është mujtë pestë, veç ka fillu me folë ka pak. Po, kush kujdeset për vajzën? Kemi një kujdestare që du të mu kujdes për të gjatë ditës, ne kemi punë tona ditës, edhe Nora angazhot me kongë të reja tërë se du të mu këthy, kështu mu rikëthy pak në skenë, edhe gjatë ditës kujdeset një kujdestare, e kam nanën temë, është nana Norës, na mas dite, qështu. Dhe jeni të lumëtur me vajzën e vetë me Rene? Shumë i lumëtën, edhe shpresoj që krejtë jenë të lumëtën me fëmijët e tyre. Shumë faleminderit Roberto, në përshëndet shumë, por do të lusja, keni ndo një mesaj për Radio Televizionin Syri Blu? Suksese, edhe më vjen shumë mirë që është televizor zisër, kështu që e përgëzaj edhe suksese në punë, edhe i përshëndes dhe juve edhe gjithë stafin e Syrit Kaltërt. Faleminderit, edhe pse nuk kemi shumë vite që e kemi startu, por ju thëm këtu publikisht se jeni të ftuar, kur do që jeni kënej, ti apo Nora, kemi kënaqësinë që t'ju kemi në njëri nga emisione tona. Gjithsesi, me gjithë qef. Shumë faleminderit dhe gjithat mirat. Faleminderit dhe për ju e natën e mirë. Një përqafim të ngrohtë nga ona ime për e ne. Shumë faleminderit.